Për të folur më shumë rreth mbledhjes së sotme të Komisionit të Përhershëm për Statutin e PD, kemi të ftuar në studio antarin e kryesisë së Partisë Demokratike, zotin Fatmir Kadilli. Zoti Kadilli, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sonde. Faleminderit dhe ju për të mundësi. E nisim me pyetjen e parë, dhe atë që është më kryesore, atë që ju afekton dhe ju kundrejt propozimeve që keni bërë, cilat nga ato u hodhën poshtë? Jo më larg se dje me zotin Ristani diskutuam për disa ide, të cilat edhe nga ana ti u konsideruan si tetë rëndësishme për rivitalizimin e Partisë Demokratike. Po të merrim me ngjarjen, sot Komisioni i Përhershëm për Ndryshime Statutore, në gjykimin tim ka përcyer kompetencat e tij, misionin e tij. Nuk mundet që Komisioni të seleksionoj politikisht propozimet, Komisioni vetëm jep mendim. Propozimet për ndryshime statutore, sipas statutit që ne kemi në fuqi, vijnë nga kryesia ose nga 1/4 e anëtarëve të Qytetit Kombëtar. Unë, gjatë fushatës për kryetar partie, paraqita manifestin politik për ndryshimin e PD-s, duke u munduar të jap një vizion të ri për Partinë Demokratike, një vizion që bazohet në një ndryshim rrënjësor të mënyrës se si është organizuar dhe funksionon, në mënyrën se si demokracia e kësaj partie bëhet funksionale, se si kjo parti bëhet ftuese, mikpritëse për çdo ide, për çdo energji të re politike, për çdo individ politik. Dhe këto u materializuan në bazë të atij autorizimi që unë përfitova nga mbledhja e kryesisë në propozimin për ndryshime statutore. I paraqita para 2 javësh manifestin me aneksin propozime për ndryshime statutore. Ato janë integrale. Kapin 3 çështje të rëndësishme. Mënyrën se si ne zgjedhim përfaqësuesit tan, drejtuesit politik dhe përfaqësuesit tan në garë elektorale, për bashki dhe për deputet. Unë kam ngul që duhet zgjidhen nga antarësia. Peshën ta ketë antari dhe jo kryetari në vendimarrje. Kjo është ndryshimi i parë dhe është i rëndësishëm sepse demokratizon dhe e çon votën, peshën e demokracisë e çon realisht aty ku është, ke antari. E dyta, ndarje e drejtimit politik të partisë nga drejtimi administrativ i partisë, që kryetari të konsiderohet një, po të themi, një udhëheqës politik, që ka një projekt politik, ka një vizion, na drejton forcën tonë politike drejtitores. Në rast se fiton bëhet kryeminist, në të kundërt shkon në shtëpi të tij, merret me politikë sa herë doi, por nuk është më kryetar dhe nuk mund të marr peng partinë vetë. Një tjetër propozimi juaj ky, ndërkaq. Po, kufizimi këto janë bloqe, të cilat janë reflektuar, materializuar me ndryshime nenësh statutore. Pra ndarja e drejtimit administrativ nga i politik shoqërohet me shumë nene brenda statutit. Pa. Por thelbi është ky. Kryetari i partisë është ai timonieri, ai makinisti që merr lokomotivën dhe drejton, po lokomotiva është partia. Partia mbetet, kryetari ndryshon. Në rast se ka sukses, qëndron. Në rast se nuk ka sukses, ndryshohet. Partia mbetet, strukturat mbeten. E treta që është e rëndësishme, fleksibiliteti i strukturës, që gjithkusht marrë iniciativën dhe të jetë vetveprus në politik. Mos presi urdhra vertikal, mos presi misione vertikale. Mos jetë struktura e ngurtë që kemi ne sot ndarëse, që largon një pal, bën të pakënaqur një pal tjetër, më njanon ca të tjerë, ndërkohë duke bërë fleksibël strukturën, qoftë vertikale, qoftë horizontale, mbi baza përkatësisht të përbashkëtash që njerëzit kanë, ne do kishim sot një parti demokratike që në situatën ku ndodhem ka një frymëmarrje të re, ka një strukturë fleksibël, ka demokraci se i zgjedh antari përfaqësuesit e tij në garë dhe drejtuesit e partisë dhe ka një ndarje të qartë midis udhëheqjes politike dhe udhëheqjes administrative që i takon partisë. Këto 3 shtylla përbëjnë propozimin tim për ndryshim statutor. Po për tek kësaj, manifesti politik që unë kam paraqitur gjatë fushatës, nuk është thjesht një dokument fushate për të zgjedhur kryetar. Njerëzit kur votojnë për kryetar, votojnë personalitetin. E shohin atë që i udhëheq apo jo. Por këtu jemi në fushën e ideve. Dhe në fushën e ideve, Partia Demokratike sot, në mandatin e 3 në opozitë, që është hera e parë në 30 vjet që ndodh, ka nevojë të bëjë një ndryshim të thellë. Dhe ky ndryshim i thellë çon në nevojën për të bërë një kuvend kombëtar urgjent. Në qoftë se nga ky kuvend urgjent ne ndalim me disa ndryshime që janë redaktimi i tekstit të statutit aktual. Do të thotë që nuk kemi pas asnjë urgjencë. Këtë mund ta bënim kurdo herë dhe mund mos e bënim fare. Çfarë është produkti i këtij kuvendi që ne do mblidhemi pas nesër? Do jetë ky kuvend mbyllje, vënje kapak e proceseve tona politike, apo do jetë hapje e një procesi politik, bashkëbisedimi mes demokratëve, kuvendimi mes demokratëve, që demokratët të gjejnë përgjigjet e tyre në radhë parë tek vetja, për t'u përgjigjur nesër detyrimit që kanë ndaj shqiptarëve. Se ne nuk kemi dalë si forcë politike të marrim pushtetin ne, se nuk e meritojnë vetëm ata që e kanë. Ne kemi dalë si forcë politike që duam të qeverisim shqiptarët, dhe shqiptarët i qeverisim kur ju japim frymëzim me modelin ton, japim frymëzim me vërtetësinë e kauzave tona dhe japim frymëzim
me kauza thelbësore, programore, jo me kauza rastësore. E qartë. Këto janë gjëra që duhen marrë seriozisht nga ky kuvend kombëtar. Në të kundërt, ku ishim, asgjë kundi. Çfarë bëm, hiç asgjë. Do flas edhe do t'ju pyes edhe lidhur me ato propozimet kryetarit për të zotit Basha, megjithatë do doja të ndalesha në pritjen që u bë propozimeve tuaja. Si ishte reagimi, si ishte qasja? Ju keni propozuar disa ide interesante, siç është kufizimi, ju e thatë me drejtësi një nga shtyllat e manifestit tuaj të kandidatit për kryeministër të Partisë Demokratike, pra një numër i caktuar kandidimesh përkundrejt humbjes së të cilave ai do duhet që të jap dorëheqjen, pra si ishte reagimi? Këto u rrëzuan? Unë nuk jam pjesë e komisionit, jam antar i kryesisë dhe nesër do të kem mundësinë të ballafaqohem me opinionin e trupës politike më të lartë që ka partia, që janë kryesia e partisë. Por në informacionet që kam unë, komisioni sot e para ka përzyer mandatin, misionin e vet. Komisioni nuk filtron. Komisioni jep opinion apo mendim. Nëse propozimet që unë kisha çuar janë propozime që përputhen me parimet e demokracisë në përgjithësi, përputhen me filozofinë e organizimit dhe funksionimit të Partisë Demokratike, janë këto në traditën apo në funksionalitetin e kësaj partie apo jo? Dhe këto janë opinione, vendimin politik e merë kryesia, do të marë nesër. Mendoj që nesër kryesia ka një shansë, dhe dalë ke përgjigje pyetjes tuaj. Reagimi i antarëve të kryesisë, i elitës politike të partisë, jo vetëm në kryesinë e partisë, po dhe në degë në përgjigje, që unë kam biseduar është i tillë, që demokratët e kuptojnë që ka nevoj për një shkundje të fort, për një ndryshim të fort. Edi Rama nuk do ndryshoj, do jetë ai që është. Mund bëhet dhe më i ligë se ç'është. Mund bëhet dhe më i perfeksionuar në skemën e tij të blerjes së pushtetit, të akaparimit të pushtetit, korruptimit të shoqërisë shqiptare, duke filluar nga biznesi, ke media, ke institucionet publike, ke institucionet jo publike apo gjysëm publike, ke shoqëria civile, ke media, ke gjithkush. Ai mund ta vazhdojë këtë rrugë. Ne kemi detyrimin që përballë sundimit të Edi Ramës të përgjigjemi me një gjuhë të re, e cila do të jetë shumë më efikase se kjo që kemi përdorur në 8 vjet. Ndryshe, nuk mund të sillim në ndryshimin. Dhe që ta sillim ndryshimin, nuk mund ta sillim ndryshimin me retush, me korrigjim teksti. Njerëzit duan një përgjigje të re, duan një opozitë të re, dhe opozita e re duhet të jetë 100% e ndryshme nga modeli që kemi nga Edi Rama. Në qoftë se ai është i korruptuar, ne nuk duhet kemi asnjë thrime, asnjë njollës sa do të vogël në kostumin ton politik të gjurmave apo hijeve të korrupsionit. Ne duhet të jemi 100% të ndershëm. Në qoftë se ai është antidemokratik, autoritar, sundimtar apo model regjimi, si duam ta quajmë, ne duhet të jemi 100% demokrat. Ne do t'japim hapësirë lirie individit. Ti krijojmë modelin se si do të shërbejmë nesër. Ai që është sot kryetar opozite nesër është kryeministër. Si shërben në opozit, ashtu të shërbejnë kryeministër. Në qoftë se në opozit i dhe ka pak gjërave. Në qoftë se në opozit mundohet të nxjerrë gështenjat me duart e tjerëve në një komision për të mos lënë minimumin debatit politik. Dhe në qoftë se është i pagatshëm sot politikisht. Kuvendi, kryesia apo Këshilli Kombëtar, institucionet e kësaj partie, debati duhet të vazhdojë. Sepse ne nuk e kemi sot përgjigjen për të ndryshuar vetveten 100%, ta hapim një debat, të kemi një bashkëbisedim të gjerë. Kjo do na krijojë ne një mundësi që të jemi 100% të ndryshëm nga Edi Rama. Kjo na çon se si mundet Edi Rama, se si largohet ky sundim. Në kuadrin e demokracisë brendshme që ju e sisoni si një mas, si një tipar të domozoshëm brenda Partisë Demokratike, duke i konsideruar vendimet e sotme të komisionit si antistatutore, në sensin që kanë tekaluar, pra komisioni ka tekaluar kompetencat e tij, si do ta ndihni këtë veprimtari të komisionit? Pra, çfarë rrugësh do të ndihni, sepse praktikisht është mbyllur hapësira e diskutimit të çdo propozimi tjetër? Është nesër në vendimet e kryesisë, dhe kryesia i merr vendimet. Kryesia nesër do të ketë mundësinë të ballafaqohet edhe një herë me propozimin tim politik. Ndonë se nuk janë pranuar, nuk janë filtruar nga, nuk janë skartuar, le të themi, nga komisioni, nuk më intereson, unë jam antar i kryesisë dhe kam drejtë të propozoj kryesisë edhe një herë ato çfarë unë kam propozuar. Dhe kryesia nesër do ketë mundësinë të debatoj. Dhe i bëj thirrje gjithë antarëve të kryesisë Partisë Demokratike, të cilët kanë përgjegjësi më të madhe se sa thjesht vetja e tyre. Kanë përgjegjësi më shumë se sa thjesht karriera e tyre. Përgjegjësia e tyre është përballë gjithë shqiptarëve që presin nga ne të ndryshojmë Shqipërinë. Duhet të kenë guxim. Duhet të kenë përgjegjshmëri politike për të kuptuar që po vazhduam në të njëjtën rrugë që kemi provuar dy herë. Edhe herën e tretë, rezultati s'mund të jetë kurrësi i ndryshëm. Ne na duhet një rrugë e re. Dhe ajo çfarë nuk kemi provuar është demokratizimi thellë i kësaj partie. Përfshirja sa më shumë njerëzve në këtë parti. Kthimi i kësaj partie në një lëvizje popullore.
Kthimi i kësaj partie ka rënjët e veta në 90-ën. Kjo parti në 90-ën ka dalë nga sheshi, nga populli që ishte në shesh. Midis popullit dhe një elite politike që ditit artikuloj politikisht atë që u quajtë partia demokratike, apo tezat e demokracisë, kishte një distancë shumë të vogël. Sot kjo distancë është shumë e madhe. Ne na duhet ta shkurtojmë të distancë. Ne na duhet të jemi realisht përfaqësues të aksionit qytetar, të asaj çfarë pret qytetari nga ne. Dhe ky është përgjegjësia e opozitës. Eksakt kjo është përgjegjësia e opozitës, të drejtojë qytetarët në një qeverisje tjetër. Me modelin e vet, si shërben në vetvete ashtu do shërbesh për tjerët, me hapësirën e lirisë që krijojmë brenda vetes tonë, ashtu do japim nesër hapësirë lirie, ne duhet të fusim konkurrencën, primaret që këmbgulun. Që kandidati për deputet, kandidati për bashkinë dhe drejtuesit politik partisë të zgjidhen me parimin një antar një votë. Fusin konkurrencën pa i filtruar kandidaturat. Fusin konkurrencën. Atë konkurrencë ju e preket pak më parë në lajmet tuaja, që nuk ekziston në treg. Nuk ekziston në investimet publike. Pse? Sepse ne mbyllim konkurrencën dhe brenda partisë politike. Ne mbyllim konkurrencën edhe në media, edhe në fushën e profesionistëve, edhe në fushën e biznesit. Shqipëria vuan eksakt monopolin, monotoninë e monopoleve. Monopol në biznes, monopol në media, monopol në politik, monopol brenda strukturës partijake, ajo çfarë duhet të bëjë Partia Demokratike është ta shpërthej totalisht ngurtësinë që kemi ne sot të monopolit politik. Dhe hapësirën politike, individit politik duhet të japim ne si opozitë. Po patëm ne kurajo ta bëjmë të gjë. Po patëm nesër kurajo antarët e kryesisë ta kuptojnë thelbin e kësaj kërkese, që të shpërthejmë të skem dhe të krijojmë hapësirë konkurrueshmërie. Atëherë ne do jemi një parti që do ta mundi me Tiranën. Dhe nuk flasim më për 600.000 vota apo 500.000 vota, apo flasim për 1 milion vota që e fshin në Tiranën nga faqja politike. Zogati, më lirën të pyes, sinqerisht mendoni se në vazhdim e këtyre kundërshtimeve të vazhdueshme, e këtyre thirrjeve që ju keni bërë pra për tu orientuar drejt kësaj ideologjie që ju mendoni se do ta nxjerrë pra Partinë Demokratike nga gjendja ku ndodhet sot, duke e kthyer aty ku ajo duhet të jetë. Çfarë prisin realisht nga Kuvendi? Kombëtar dhe kryesia e Partisë Demokratike. Mendoni se këto thirrje tuaja do të merren në konsiderat? Herët avon do të merren. Unë nuk pres, unë kërkoj. Ai që merr përsipër të udhëheq, kërkon dhe tregon rrugën. Unë po i tregoj rrugën. Çdo demokrat i sot. Rrugën që besoj unë. Dhe në atë rrugë që besoj unë, ky është vizioni që ndryshon këtë shoqëri. Ndryshon në radhë parë grupin ton politik që është Partia Demokratike, e ka përzënë vetveten, bëhet më e madhe se kryetari dhe më e madhe se vetvetja, bëhet një lëvizje popullore. Ashtu si kur ishte kur lindi. Dhe vetëm atëherë kemi dalë forcë parë politike. Asnjëherë më mbrapa nuk kemi qenë forcë parë politike. Pse? Imituam të keqen, imituam Partinë e Punës. Të shkëputemi nga ajo traditë që nuk është e jona, por që kemi marrë hua. Ne na duhet të kthehemi edhe një herë ke lëvizja popullore, ku qytetari dhe përfaqësuesi vetë politik janë shumë afër. Kur cipa e holl politike ka ndjeshmërinë e qytetarit, jo ndjeshmërinë e karrierës apo të emocioneve dhe nazave të kryetarit. Ne jemi kthyer në parti që i shërbejmë kryetarit dhe jo qytetarit, jo vetëm ne. Partit sot janë parti që më pak i ngjajnë partive perëndimore dhe shumë më tepër i ngjajnë klubeve orientale. Klube orientale që bashkohen jo mbas ideve, jo mbas alternativave të mendimit, jo mbas kontributit dhe aksionit politik, po bashkohen mbas individit. Zgjedhin të rinë mbrapa një individi dhe kjo është eksakt një klub oriental. Partit në perëndim janë parti ku ka konkurrencë, alternative, mendimi, kontribute, aksionesh politike dhe brenda konkurrencës dhe konkurrueshmërisë rrim gjithë bashkë dhe nuk ndahemi. Nuk ndahemi se jemi konkurrent. Bashkohemi se jemi konkurrent, sepse pasurojmë njëri tjetrin. Kjo i duhet Partisë Demokratike më shumë se Partisë Demokratike i duhet Shqipërisë. Por fatin e ka opozita të ndryshoj. Askush nuk pret të ndryshoj qeveria. Të gjithë shpresojnë të ndryshoj shoqëria nëpërmjet opozitës. Qeveria është në monotoninë e vet, në pushtetin e vet, është e lumtur të abuzojë me pushtetin e vet sa kohë ne ja bëjmë autostradë. Zogadilli, ju falenderoj shumë për këtë bisedë dhe për kohën. Shumë faleminderit edhe juve.